Shqiptarët nuk kanë vetëm të drejtë në Zotit të kërkojnë Evropës drejtësi, por të kërkojnë asaj edhe dëmshpërblim. Evropa e krishterë është e përgjegjshme për obrin dhe varfrin e popullit shqiptar. Nuk ka popull më dashur në gjithë Evropën se shqiptarët. Ata kanë në të njëjtën kohë element të forcës, burrërisë, kurajon, të lidhura me devotshmërinë më të butë dhe më të ligjshme. Njerëzit e Shqipërisë shohin te Krishti dhe Muhameti, dy profet që nderojnë si tillë, shfatkeqësi. Ata i thrasin më kopë, kujt i drejtohen, që drejtat e tyre tashmë të njihen. Nuk vi të flasë si mik i njerëzisë, por vi si mik dhe adhurojnë si racës shqiptare. Dashuroj Shqipërinë, dashuroj burrat e Shqipërisë, siç dashuroj Amerikën, siç dashuroj burrat që i kanë dhënë lirinë Amerikës. Shqipëria do të jetë e lirë, Shqipëria i ka dhënë 5 imperatorë Romës dhe gjaku i Shqipeve ka forcuar kombet e tjerë. E la Shqipërinë vuajtje dhe të mbytur në gjak nga faji Europës, e cila tani po lan gjunahet e saj. Unë protestova kundër paudhësisë së Europës, kundrejt Shqipërisë. Lash vendin tim zyrtar dhe ju siguroj që unë besoj se ajo ditë që unë protestova për Shqipërinë është dita më e lumtur e jetës sime. Tregtia e Amerikës duhet jetë lirë për kombin shqiptar, që është vëllai i kombit amerikan. Unë jam gati për çdo shërbim për lirinë dhe shpëtimin e Shqipërisë, edhe me jetën time. Trimëria e shqiptarëve nuk një kufi. Ata e përballojnë vdekjen dhe torturën pa asnjë hezitim. Fjala e tyre një herë edhe është me shenjtë se betimi i dhënë te popujt e qytetëruar. Mikpritja e tyre s'ka të krahasuar, ajo nuk pushon derisa të mos ngel gjë për të ndarë e për të dhënë. Shqiptarët trashëgojnë pamundësinë për të fyer në nder. Kjo është një praktikë e përjashtuar, sepse po i fyeve do të përballesh në mënyrë të detyruar me larjen e hesapeve me gjak. Bajroni ka bërë homazhe kësaj race shqiptare, pse e njohu personalisht dhe jetoi midis këtij populli. Respekti për moshën është një nga karakteristikat e shqiptarëve. Ata janë korrekt, të dashur kundrejt njëri tjetrit dhe reciprokisht të sjellshëm. Në momentet më të rënda ata janë plot respekt për superiorët e tyre. Ata zbatojnë urdhrin e tyre me saktësinë më të madhe. Fjalët e tyre dhe sjellja shoqërohen nga digniteti. Një thyrje ndaj tyre riparohet në mënyrë shumë të tmerrshme. Nuk lejojnë servilizmin, lajkatarinë ose mos obligimin në një punë që jepet fjala. Mikpritja gjen shprehjen më kuptim plotë në Shqipëri. Një thyrje që i bëhet një mishafiri kap jo vetëm zotin e shtëpisë, por gjithë fisin. Ai që vret mishafirin dënohet nga fisi dhe vdekja e tij ishte pa evitueshme. Shqiptarët janë të fuqishëm. Gegët e veriut janë më të lartë në trup se satoskët e jugut. Ata janë gjithashtu më të rëndë, më kokfort dhe më këmbgulës. Një shkrimtar kur flet për malësorët shqiptar, i krahason ata me drerët e malit, që hipin në shkëmbejt mund të thepisur dhe ecin në përta, pa pasur frikë në rënjes në përhumnerat më të latarshme, dhe asnjë gjallës mund të futet atje, pa ekspozuar humbjen e jetës. Besa ose fjalënderit për shqiptarin është institucion i shenjtë. Një fjalë e dhënë pra e detyron tjetrin, e shoqëruar me besë dhe duhet respektuhet me çdo kush dhe smeret parasysh asnjë rrethan. Një udhëtar i paisur me besë gëzon mbrojtjen e gjithëve, ai është i shenjtëruar. Virtytet e femrës shqiptare janë unikale në botë, kur vëria dhe tradhtia bashkëshortore ndëshkohen me vdekje. Në asnjë vend të botës, një femër nuk gjendet në një siguri mbrojtje më të madhe se sa në Shqipëri. Ai që vret një grua dënohet me dënim kapital. Femra në Shqipëri punon në shtëpi, por ajo është trajtuar me respekt dhe zënë shoqëri një vend më të nderuar se në vendet e lindjes. Një shqiptare mund të udhtojë nga një vend në tjetër, në një siguri të plot. Dashuria dhe bukuria luaj një rol të vogël. Konsiderata për një femër rritet në përpjestime numurin e fëmijëve që ka. Që të kemi një paqe komplete duhet formohet një Shqipëri autonome, që të zotroj lirinë në mënyrë më të plotë. Shqipëria nuk mund të ndahet me gjithë ashtu si shtu pun ndahet qdo vendi Evropës. Europa tashme ka kryuar Shqipërinë e pavaru, dhe zduhet edhe poshtë pëmë të saja. Prandaja jo duhet të mbështes atë. Janë fjalë të George Fred Williams, ish ambasadorit të SBA-s në Greki. Në mitingun organizuar për të mbrojtur drejtat e kombit shqiptar në Boston më 7 nëntor 1915, ai ka qenë i pranishëm, domethënë edhe George Williams, si mik i shqiptarëve, dhe ka mbajtur ligjërat në mësipërme, të cilën e ka botuar gazeta Le Albania në Zvicër më 16 dhjetor 1915, e tashme publikuar në disa portale, si për shembull Infokultur. Populli shqiptar me fisnikërinë, bujarinë dhe çështjen e drejtë
ka bërë shumë e shumë miq të sinqertit nderuar. Një nga këta është edhe George Fred Williams, ishte ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Greqi e në Maltezi në vitet 1913-1914. Ai u njoh me çështjen shqiptare dhe për krahu Shqipërinë në periudhën më të zezë të historisë saj, në vitin e kopshëm 1913. Erdi për herë të parë në Shqipëri, në Vlorë, i thirrur nga miku dhe bashkë patrioti i tij Dankon, për të parë me sytë vet krimet shnjërzore që kishin bërë shovinistët grek kundrejt popullsisë së pambrojtur shqiptare. Pa fëmijë, gra e pleqtë të masakruar rrugëve dhe me 100.000 refugjat shqiptar nga krahinat jugore mbledhur në ullishtat e Vlorës. Këto krimet pa imagjinueshme revoltuan dhe dridhruan shpirtin njerëzore demokrat të Williamsit. Pas kësaj ai u kthye më një herë në Athinë, ku mori takim me zyrtarët më të lartë qeveritarë të Athinës, duke protestuar ashpër. Njoftoi qeverinë e tij në Amerikë dhe që nga ai çast nuk e ndërpreu veprimtarinë në mbrojtje të Shqipërisë. I ngarkuar me cilësinë e vëzhguesit të qeverisë amerikane në Komisionin Ndërkombëtar për ndarjen e kufive të Shqipërisë, Williams i ngriti zërin dhe protestoi ndaj planeve për coptimin e Shqipërisë, duke thënë fjalën e vet me kompetencë, si në mbledhje të ndryshme edhe në shtypin e kohës që gazetat dhe revistat amerikane, greke dhe angleze, apo në shtypin shqiptar në Shqipëri dhe anët të diasporës. Qëndrimi Williamsit nuk i pëlqeu Evropës dhe bën që ishte mundur për ta hequr qafe, duke akuzuar se kishte thyrë normat protokolare, nga që kishte tërhequr vrejtjen qeverisë greke për masakrat në Shqipëri, duke mos e pasur këtë drejtë si diplomat, pa marrë në para autorizimin e qeverisë vetë. Profesor Williams, si njeri me karakter dhe dignitet, si që deklaron vetë, dhe dorëheqjen nga karriera diplomatike me këto fjalë të shkruara me dorën e tij, duke i një detyrë njerëzore, sheshazi për të shkye maskën që mbulon të diplomacinë evropiane dhe për të ekspozuar fytyrën e saj, të lyer me gjak patriotësh dhe shikimin e dobët saj, mbi dëshirat e zjarta për liri të një race të fortë. U ktheva në Athinë dhe mbasi qeshi shtrënguar, e tregova këtë panjerëzi dhe këtë padrejtësi të fuqive evropiane dhe dhash dorëheqjen si ministri i Amerikës në Greqi dhe në Maltëzi. Sikurse patjetër qeshi shtrënguar ta bënja, drejtësia dhe vërteta nuk janë mbrojtje në sallat e diplomacisë. Libri Shqiptarët është një ekstrakt i historisë tonë, u botua fillimisht në një revistë të kohës që më 1914-1915. Edhe më 1919 si libri veçantë, Williams u angazhua në një sërmitingje SSBA, si kurse më 7 nëntor 1915. Ishte krahasu personaliteteve, midis cilve juristi Asa Frank, zonja dhe zoti Kennedy, të shquarit Fanoli, Kristodako e Parashkevi Kiriazi. Faleminderit.